Selam aleikum, jam sprovu shumë me vjerrën. Më kanë ngacmu, më kanë nënçmu edhe shumë tjera. A më lejohet distanca apo? Aleikum selam rahmetullah. Nuk du me të dhonë ty përgjigje, motër, në bazë të kësaj që ke përmend. Du m'i dhonë një këshillë vjerrave. Oj vjerra, oj motra, oj ju nana, që po i martoni djemt e po merrni nuse në shpi. E kini fuqinë, e kini pushtetin në ditët e para kur e martoni djalin, mos e keqpërdorni. Edhe nëse nusja nuk di me punu, edhe nëse nuk ju pëlqen sa duhet, edhe nëse nuk është e përgatitur qoftë psiqikisht apo fizikisht për një jetë të re, kadal. Trajtoje si vajzën tane, ka ardhë moshën 19 vjeçare, 20, 21, apo edhe 30 nëse i ka. Ka ardhë me një shpi të huj, hala nuk është mësu. Unë kur po shkoj ka herë mysafir, 2 orë, po rri një orë edhe po rri me tutë, po rri me marre, po rri, po ngushtohem. Edhe ju e keni këtë problem, po besoj. Më thonë, mos po gaboj diçka, mos po bëj diçka, edhe ajo. Pastaj krejt njerëzit shikimin te ajo te nusja. Ajo normal që ka, ka me bo një gabim. Mos e prek ta, mos e ban ata, ti s'po din kurgja, ti qite bre në vajzën tane, qite në veten tane kur e ka në re. Pse, kur e ki mundësin e nënçmon renë? Pastaj kur po fuqizohet reja, pi ban fëmijët, pi ban 5 vjet ose 10 vjet martesë, po fillon burri tash me thonë, po duhet me thonë ashtu me u kthy pak ka gruja vet. Ndoshta po fillon nusja me punu, pe ban parën e vet. Tani, kur pja u kthen me të keq, a o çka u ba? Nusja, Qyre? Çfarë pyetje? Çka mi thonë tash kësaj nuse? Mi thonë mos e respekto, au. Mi thonë respektoje, ajo e shkreta s'po mund, i ke, i ke dalë, oj vjerrë, i ke dalë pi zemrës. Trajtone be si vajzën e juj, veç që kaq, hiq ma shumë jo. Si vajzën e juj. Mo bre për riza t'Zotit. A jeni tu e ditë në çfarë shekulli, në çfarë kohë jemi tu jetu? Jemi tu jetu në një kohë ku nuk, nuk nin bre nuset më për juve sot. A din që ta merr djalin edhe shkon ec, ec, të len qyqe vet oj non, oj vjerr. Gjone be një mesatare. Ti sillesh me ta kur ajo është e re, sillesh mirë një 5 vite, vitet e para, 10 vitet e para. Pastaj edhe ajo të respekton. Unë po më qysh tham unë në këtë shtëpi, po, po, po edhe naj ditë. Edhe naj ditë. Masaj në pleqni, vallaj, s'po na këqyre neve rejat. S'po bën rahmet neve kush. E, vallahi, edhe vetë po e lypni ka pak. Prandaj, gjane një mesatare për riza t'Zotit, për riza t'Zotit, për riza t'Zotit.